pikërisht komentin e fundit nga të dy do e doja sa i takon Kuksit, edhe këtë javë ka humbur, është në fund të klasifikimit. Zhgënjyese për ju? Paraqitja këtë sezon e Kuksit, ndoshta pritshmëritë kanë qenë më të larta? Pritshmëritë sigurisht kanë qenë më të larta në skuadrën perëndore. Kjo humbje ndaj Erzenit fundos akoma dhe më shumë Kuksin në zonën e pështot të renditjes në fundin e renditjes në Superligës. Ndërkaq në kaun tjetër kemi një Erzen që ka ardhur nga kategoria parë dhe po bën mirë deri në katër pikë të sezonit, gjetur në vendin e katërt, shumë pranë Vllaznisë, që edhe do jetë një skuadër pretendente për zonën europiane. Po, Enrico, komenti i fundit, sa i takon Kuksit? Që në fillim e kemi përmendur, Eksela, që në fillim sezonit, që ky sezon, renditja javë pas jave tregonte, duke sigurisht në të kundërt, me Laçin, Kuksin, apo dhe Teutën që qëndrojnë në vendet e fundit ekipe, që ne gjatë viteve të fundit dhe gjatë kampionateve të këtyre viteve të kësaj dekade, kemi parë që që luftojnë për të shkuar deri në fund, për të gritur lart trofeun. Pra është një kampionat që ka pasur një garë, mund të themi, emocionante deri tani, një kampionat që ka arritur shumë nivelin e tij me skuadra të cilat secila kërkon të bëjë mirë. Në anën tjetër, vetëm pak çaste më parë isha në Shijak, aty kishte një fest të vërtet të tifozërisë dhe e ndjejmë vërtet fitoren që kanë marrë sot ndaj Kuksit, aty kishte nisur festa, por ajo çka vlen të përmendet shkurtimisht, po e them se kjo skuadër nuk i ka ndryshuar objektivat e kësaj, edhe pse ne gjithë e përmendim Evropa, objektivi dhe synimi kryesor i Shijakasve është mbijetesa. Dhe kjo vlen të përmendet për një skuadër që po bën mjaft mirë.